O zotëri, jetëm macaru, jetëm kalu në tjetër, për i men po kaloj në atë nervozizmin e saktë. Që po mendon që po më tut mu për kështu a? Mos më çon kamësh. Unë të respektoj. Për ndryshe ti mundesh me dal, kujdes, më Lërë e dorën. Je në shtëpi tane. Je në shtëpi tane ti këtu. Je në shtëpi tane ti këtu. Po unë jam në vend tem, jo në shtëpi. Po. Shtëpia tjetër jam, në shtëpi tane kam marrë për respekt. Po. E unë atë kam thirrë për respekt. Në pak ke thirrë ti, ke thirrë ti. Kjo nuk ka respekt. Kam det me të pyet. Kjo nuk ka respekt, o zotëri. Kujdes se je në kështu, je në zonë. Kujdes. Kujdes se nuk je në vendin. Kujdes ndodh problem i madh. Kaq ke, jo mundesh. Largo vetë. Jashtë, jashtë, jashtë. Afro më çfarë fren, afro na afro. Se prek me dorë. Shoh dorën për këtu. Puro vëlla. A duket që e tepron shpesh për shembull? Jo. Nuk e tepron? Jo. A ban kështu si je, si je i fort vet, apo e ban sepse i ki krahët e fort dhe i ki njerëz të fort mrapa se nëse si je me ata njerëz që je, nuk je ky që je. E? Tani, rrethin e kam shumë të fort, edhe unë për një jam i fort. Po nuk je edhe aq, aq i fort që sa do, po, është. Pak e hiperbolizon këtë farë punën e të fortit. Po kush je ti që mundesh me thonë këtë gjë? Unë muj me të bo pyetje edhe muj me pas mendimin tem. Jo, po e ke, nuk mundesh me pas këtë mendim se unë të ndaloj mendimin. Ja, s'ka mundësi, unë kam po, dhe me bo pyetje. Mundësi, a do me provu, po dhe e provojmë. Po më kërcënon në emision... Po si ta dush ti, si ta marrësh ti? S'ki nevojë me u bo i fort, o vëlla. Po bohem i fort se jam i fort. Me ty, si të kam përballë, po? Jam i fort. Me mu je i fort? Po. Unë kam det, desa ti ke ardhur këtu, kam det me të pyet o vëlla për si, jetën tonë, për ça? Paraqitjen tua, për po ato që e jo. bën të fort, ato që e bën sepse ti i ki 500 shoka që të presin për shembull te vendi yt atje te zona jote dhe mandej thu jam i fort. Me sot me ka jam këtu vëlla. Me mu. A jam vetëm? Po. A jena bashkë? Po. Ti je në dorë teme tani, unë me ty bëj çfarë du. Qysh mundesh me thonë kështu? Qa mundë me thonë? Do me më provu, vlla. Më falë, qysh e kishe provu, vlla? Qysh ma dëshmon ti mu këtë? O zotëri, jetëm macaru, jetëm kalu në tjetër, për i men po kaloj në atë nervozizmin e saktë. Qysh mundesh me... Tani, po. Mos më provokon nëse don me shku mirë të shpia me përfundu çdo gjë mirë. Po më kërcënon në emision? Zotëri, po të paralajmëroj dhe është në të mirën tënde. Qa zgjedh ti, don të shkosh në shtëpia, Unë kam drejt me të pyet. Me pyet, pyet sa të po. dush. Po e pyetja nuk është ndryshe, nuk është kështu si po thuti. Mos ma bëj fakt krym. Nëse ti më thu nuk je aq i fort, a don me e provu zotëri? Unë e di që ti ki rast fort o burr. Jena 2 metra larg. Nëse do me e provu, më thuj. Që po mendon që po më tut mu për kështu a? Mos më çon kamësh. Unë të respektoj. Për ndryshe ti mundesh me dal, kujdes, Lërë e dorën. Je në shtëpi tane. Je në shtëpi tane ti këtu. Je në shtëpi tane ti këtu. Po unë jam në vend tem, jo në shtëpi. Po. Shtëpia tjetër jam, në shtëpi tane kam marrë për respekt. Po. E unë atë kam thirrë për respekt. Në pak ke thirrë ti, ke thirrë ti. Kjo nuk ka respekt. Kam det me të pyet. Kjo nuk ka respekt, o zotëri. Kujdes se je në kështu, je në zonë. Kujdes. Kujdes se nuk je në vendin. Kujdes se ndodh problem i madh. Kaq ke, jo mundesh me.